Rapsodi nga huta fyri çiftelia dhe si për të qenë në gurën popullore nuk mund mungonte edhe violina. Dhe në vira shtylla! Mirë, jemi në gurën popullore të fundit për këtë sezon. Do t'a rikthejmë me gjithë dashurinë që kemi marrë në të gjithë këto muaj me gurën popullore. Kemi shëtitur nga veriu në jug e kështu me radhë në përtreva dhe qytete të ndryshme duke marrë më të mirën e vendit tonë. Kemi patur muzikë, kulturë, traditë, folklorë, gjithçka që mund të donim. Petulla me mjalti kemi prapë këtu. Të ëmbëlsohemi edhe për të puntat. Një rrugtim shumë interesant. Dashuria që kemi marrë nga ju dashurmish nga brenda jashtë vendit, nga zbulojmë që ka shqiptar në çdo cet botës. Me këtë gurën popullore, siç thot Nevina, na bën neve të ndërgjeshëm që këtë gjë duhet ta kthejmë sërish në shtator. Ka qenë një mikesh e arzakonshme, po dhe një bashkautore e mrekullueshme. Dua një dotrite për Nevina, shtyllën se. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Aty nuk do të bënim dot siç ka qenë. Dhe unë kam shijuar shumë, sikurse edhe shumë të rinj për më tepër, sepse një nga ato frikat e mia në fillim kur e nisëm si program, thash sa do ta gjejnë veten të rinj, por ja që tradita vazhdon brez pas brezi, jo vetëm me gjithë të rinj që kemi edhe sot këtu në studio dhe kemi patur edhe episod pas episodi, por edhe ata që na ndjekin. Kështu që faleminderit që keni qëndruar me ne. Sot ju premtojmë me vaun e Dejës, një gurra popullore si asnjëherë më parë. Një duartokite për gjithë ju që keni ardhur sot me ne. Dhe si sot tavolina jon, le të shpërthej gurra popullore me një rapsodin. Këtë krain 4 kala janë vëllezrit Viktor dhe Tonin Paloka. Thank you.
dyja gjall motra digena. Loka, 50 vjet në festivale Gjirokastrës dhe Viktori është një personazh i jashtëzakonshëm në folklorin shqiptar. Ai është në gjendje të improvizojë gjëra të frikshme. Tani rrugës shifni se çka ka menduar dhe shifni se çfarë na dedikon edhe këtu. Lumë, goja.